Athina është stacioni fundit në kualifikueset për kampionatin botror. Edhepse Kosova nuk ka gjasa për një bilet në Katar, të synojnë të mbyllin me rezultat pozitiv aventurën në këtë cikl kualifikues. Gjelmosha të kanë kryer së tërvitin e fundit parandesh që së nesërme. E me njerë pasaj u zhvillua dhe konferenca e zakonshme për shtyp, trajneri për koshëm Primoz Gliha shpreson në rezultat pozitiv ndaj komtarës Helene. But critica sometimes is very good, you know. Yes, yes, sure because Kemë nevojë për një fitore dhe unë besoj se mund ta bëjmë këtë ndaj Greqisë. Ata janë një ekip i mirë, por ne do t'i japim maksimumin. Do të ndryshojmë diçka nga ndeshja e fundit me Jordanin. Kosova dhe Greqia kishin barazuar 1-1 në sfidën e parë që u zhvillua në Prishtinë. Sikurse Kosova edhe Greqia ka humbur gjasat për kualifikim në botërorin e Katarit, i cili zhvillohet në nëntorin e vitit të ardhshëm.